Është kënaqësi e veçantë të jemi këtu sot në këtë ngjarje që tashmë është bën një pikë takimi i rëndësishëm për gjithë aktorët e zinxhirit të vlerës në Kosovë. 5 vite më parë, ne kemi nisë këtë forum, ka qenë një kohë pandemie dhe qëllimi jonë ka qenë që të ndërlidhem bizneset prodhuese me blerësit vendor. Tu e pa parasysh që interesimi i kompanive cilat eksportojnë produktet tona në tregjet e Evropës është në rritje. Si vjet në edicionin e 5 kemi pjesëmarrës edhe të kompanive nga Zvicra, nga Gjermania, nga Austria, nga Suedia, nga Belgjika e gjetju. Është kënaqësi që në këtë forum përveç prodhuesve vendor, kemi edhe blerësit vendor të cilët janë një aktor shumë i rëndësishëm që ofrojnë produktet e tona te konsumatorët vendor. Dhe gjithashtu është kënaqësi e veçantë për blerësit nga diaspora, të cilët na kanë hap dyert e prodhimeve vendore dhe kanë kriju ura të reja të zhvillimit dhe bashkëpunimit ndërmjet prodhuesve vendor nga Kosova. Food Sector Forum do të mbetet një platformë për dialog, për bashkëpunim dhe ndërtim të partneriteteve afatgjata të cilat sjellin rezultate konkrete. Përmes paneleve, takimeve B2B si dhe prezantimeve, ne do të bëjmë një përmbledhje të situatës së bujqësisë në Kosovë, sektorit të përpunimit të pemëve dhe perimeve dhe zhvillimit të përgjithshëm të kësaj industrie. Gjithë së bashku mundemi ta forcojmë këtë industri, të bëjmë Kosovën një shembull të zhvillimit të qëndrueshëm të bujqësisë dhe agroushqimit në rajon. Ky forum është tashmë tradicional dhe është hapësirë ku sektori i ushqimit jo vetëm që rjetizohet, por edhe promovohet tutje. Qeveria e Republikës Kosovës po e dëshmon qartë se prodhuesi vendor është prioritet shtetëror. Kjo dëshmohet edhe me buxhetin për bujqësinë, që është gjithnjë në rritje, ku tani ka rritur vlerën në mbi 110 milion euro vetëm prej Ministrisë Bujqësisë, Pellëtarisë dhe Zhvillimit Rural. Sigurisht se siguria ushqimore ka rol qendror. Përmes avancimit të legjislacionit, digitalizimit dhe modernizimit të proceseve, edhe në Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinarisë, sot kemi inspektime më të saktë dhe kontroll kufitar më të mirë. Ky forum është një shans ose gjasë unike për të nxjerrë në pa të gjitha këto arritje dhe për të parë se si mund të bëjmë edhe më mirë. Së bashku me ju, prodhuesit dhe përpunuesit vendor janë forca që e mban këtë sektor gjallë. Ajo që duhet theksuar gjithmonë se Kosova ka adaptuar legjislacionin me atë të BE-s. Duke marrë parasysh inputet e bizneseve, sot kemi një thirrje që në vlerë është 7.3 milion euro, derisa në thirrje është vetëm 3 faqe. Ka 500.000 euro sa ishte deri në vitin 2022, e kemi rritur në 1 milion, 4 milion, si vjet ishte 7.3 milion. Në total nga viti 2022 deri më tani janë dikon rreth 14 milion euro që janë shpenzuar vetëm për këtë grand scheme, që ka për qëllim blerjen e makinerive prodhuese e që outputi përfundimtar është i mundësoj bizneseve, prodhuese dhe përpunuese të rrisin kapacitetet e tyre prodhuese e të përmirësojnë bilancin tregtar të madrave. Kemi gjithsej 280 kompani së paku nga kjo periudhë që kanë përfituar në vlerë prej 14 milion euro. Jam shumë i sigurt që mbi 50 kompani janë nga ky sektor. Është viti i 4. Jena më mush 2021 e kena qenë si një kompani familjare, edhe nis procesi prej fillimit deri në mbledhje. Edhe e mbledhim, grumbullojmë, paketojmë edhe vjen eksport, po shkon koha diku prej mbledhjes deri në shitje diku një muj. Ideja ka lind prej familjes tunaj se kena pas qëllimit ose me dal jashtë ose me një prollim, me prollu diçka, mos ma çu Kosovën. Edhe pi qatyjt e kena një treg, shumë thonë, në përmjet familjarve, edhe tash e kena diku 20 punëtor. Është produkti ma i shitur krastavec, kornishon, trangulli, është sombor, kaspec edhe speci kushk.